Në seancën gjyqësore që po mbahet në shkallën e dytë për inceneratorin e Elbasanit, SPA kërkoi në apelin e posaçëm ndryshimin e vendimit të shkallës së parë, që shpalli të pafajshëm për akuzën shpërdorim detyre ish deputetin socialist Alqi Blako dhe ish ministrin e mjedisit Lefter Koka. Top Channel ka zbardhur detaje nga seanca gjyqësore. Si jam unë peshku i madh, nuk dënoni korrupsionin me mua, mësohet të ketë deklaruar Lefter Koka para trupës gjyqësore. E keni gabim, e dëgjova prokurorin sot dhe ky është fiks kallëzimi Monika Kryemadhit, ata janë manipulator, si Monika dhe si Iliri. A i manipuloj situatën për të hequr në departament edhe një ambasador se besuan Ilirin, akuzoi në seancë Lefter Koka. Madje ish ministri tha doni të gjeni korrupsionin, hapni telefonin e Monika Kryemadhit. Megjithse u bë një vitetim, konkluzionet e prokurorëve janë pas një ndryshim, tha ai. Unë e kuptoj që institucioni do që të marrë kredibilitet dhe kjo gjykatë do të jetë presion, por besoj që do të jepni drejtësi dhe do të ngriheni në nivelin e duhur të integritetit, tha ai. Lefter Koka foli gati 20 minuta pasi folën dy avokatët e tij, Julian Mërtiri dhe Tritan Hamitaj. Koka pyeti se pse SPAK nuk merr për referencë kontratat e tjera për landfille të përmendura si ai i Vlorës dhe Lezhës, që janë edhe më të shtrenjta. E gjithë dursi e di që janë biznesmen, kanë bërë bamirësi dhe falaftësive të mia financiare dhe askush nuk e beson që biletat e mia të avionit t'i paguaj Mërtiri. Avokatët e tij thanë që në këtë pikë, biletat e rezervuara janë 3 vjet më vonë se lidhja e kontratës.